Bashkëthemeluesi i Microsoft Bill Gates ka rifituar titullin e njeriut më të pasur në botë me pasurinë e tij që ka vlerën e 76 miliard dollarëve. Gates u rikthye në kryet e listës vjetore të miliarderëve të Forbes pas ndërprerjeje për 4 vitesh. Ai ja kaloi magnatin e telekomunikacionit nga Meksika Carlos Slim Helu, pasuria e cilit vlerësohet se arrin në 72 miliard dollarë. Gates ka kryesuar listën e më të pasurve në botë në 15 nga 20 vitet e fundit. Numri i miliarderëve që hynë në listën e revistës Forbes u rrit me më shumë se 200 miliarderë këtë vit. Numri total i tyre është 1.645 dhe ata vlen 6.4 trilion dollar. Shtetet e Bashkuara janë në vendi me më shumë miliarder me 492. Kina është e dyta me 152 e pasuar nga Rusia e cila ka 111 miliarder.